Do të kemë në lidhje të drejtë për të folur për kreun e ri të Bia Serbe, nisur edhe nga roli i rëndësishëm që Bia Serbe luan në shumë vende të rajonit me influencën e saj, atë çfarë pam në fakt edhe në Kosovë me arrestimin e dy bashkëpunëtorëve të Bias Serbe. Kam Drizan Shalen, ekspert sigurie. Drizan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda, për ju dhe për shikuesit e Euronews-it. Kush është Vladimir Orlić? Pse u zgjodha ai në këtë post të rëndësishëm për Serbin? Tani më kemi situatën pak e kompleksë në kuptimin e shpjegimit personalitetit të tina. Pra, në njërën anë kemi një njeri që dhe ka të përfunduar nivellin e doktoratës në engineering, në anën të edhe kemi një, është një politikani që dhe në retorikën e ti është tja zakonisht i ashpër, ka qenë deportet në 2014, 2016, 2020, 2022, 2023, në kryetar i parlamentit të Serbis, një pasar si mundshëm të një klasë të re politike pas shkurje se edhe këti kriminisë që është tani aktual Vučević, por është interesant, Esmeralda, fokusohem në aspektin e pregatitjes së tij shkollore. Pra është një doktor i inxhinieringut, ka punuar në një kompani e cila është interesante për të theksuar, është fakti është kompania Vlatacom, një kompani e specializuar në pjesën e fushës së informacionit, komunikimit dhe teknologjisë biometrike, një kosisht me programe kriptografike, proponimin të regjent i sinjalit të valjeve dhe imazheve, dhe të radios, mbrojtën asjeteve, kritike dhe kontroli kufirit. Pra, eksperti luftës së re që... Pikrisht e potencuar qartazi, është ekspert i fushës së teknologjisë e re, pra një fushë e cila de facto do të determinoj procesin e arshëm 10-vjeçar të një lufte në mes Kosovës dhe Serbisë, sepse... Por mes dizinformatë. Në kontekst në asaj, një dimi që Serbia ka të sofistikuar të një me ka kryon një software të jashtëzakonshëm që bën identifikim biometrik, pra figurat, fytyrat, syt, mund të identifikohet dhe bë, në sistemin algoritmave, mund të identifikohet personat. Qëka do thotë kjo? Të gjithë punoj si tanë, në pjesën veriore, të gjithë punoj si tanë, që punojnë edhe në bërnda të teritorit të Kosovës. Në momentin që janë kapur nga shpionët nga bashkëpunëtorët serbë, nga struktura paralele, dhe vendoset fotografia tyre në këtë sistem në algoritmave, mund të bëhet identifikimi tyre edhe në shoftë se janë me maska, apo më njësi maska që ata i vendosin, për të kryo operacionin në pjesën veriore, për të rrit identiteti tyre. Pra është interesant, kjo njeri ka një lidhe të fort edhe në Rusinë, sepse Vlatacom është një institut shkencor, e cila ka selinë e saj edhe në Moskë të Rusisë, pra ka një lidhë shmëri edhe shkencore me pjesën e Rusisë. Pra në tansinë e plurët mund të konstatohet që kënë njeri do të determinoj shumë procese dhe ne do duhet që të jemi të vëdishëm dhe të vëmendshëm që pjesa inteligjense që të da ata kanë drejt për drejt sinjalet dhe signalet do t'jenë pjesë edhe fusha me të sëmë do të balafacohem në të armën. Drizan, Aleksandr Vulin, para arsi i Orlić, dje që ishte njeriu i Moskës në inteligjencën, në kryet e inteligjencës në Serbi. Po, Orlić, çfarë lidhje ka me Moskën, apo është më shumë ushtari bindur i Vučić në atë post, po distancohet disi Vučić duke kërkuar të marë nën kontrol Bian Serbe vetë dhe duke menjanuar disi ndoshta dhe influencën e Moskës? Sa i përket pozicionimit të tina, është interesant, sepse ka qenë edhe pjesë përbërëse komiteteve ku bëm në kuadrës të parlamentit evropian, ku serbet, përfasusit serb, janë të fokusuar dhe janë bukur shumë aktiv, ka qenë edhe antarja asamblisë e përgjithshme të OSBE-s. Është pjesë përbërëse shumë grupave miqësore, pra qoftë në grupet të Argentinës, Emiratet e Bashkuara, Afrikës, Kinës dhe Rusisë, pra me grupet parlamentare të tyre. Dhe në shoftë se një ta që i referojme asoj Vlatacomit, pra një institut shkencor, e cila ka dhe selinë asoj në Moskë, është një kompleksitet interesant, dimenzional, po të shpeguar. Pa. Në njëra nëmë, është një hardliner, një politike të
lindëm brenda kontekstit nacionalist serb të shrenuar fashist, ku si dole ka Aleksandar Vučićin, në anën tjetër, pozicionimi ti tani në krye të BIA si një person më afër Evropës, me cilën ka qenë pjesë përbërëse e komiteteve brenda Parlamentit Evropian, gërshetimi këtyre dyjave e jep një produkt të jashtëzakonshëm i cili mund të atakoj jo vetëm sigurinë e kontekstit të Kosovës, po ky person ka influencim të jashtëzakonshëm edhe në pjesën e Bosnjës, në pjesën e Malit të Zi, Maqedonisë, por njëkohësisht në pjesën e Zagrebit, po me partitë dhe subjekte politike të cilat përfaqësojnë një mendësi të një krimi të asaj botës serbe. Pra, është kompleksiteti i tij dhe mund të presim ndryshime në teren, por që sipas gjitha gjërave këto ndryshime do të atakojnë pjesën më kritike, po më vitale, me të cilat shërbimet dhe strukturat shtetërore veprojnë. Komunikimi, pra, një njeri që dhe ka edhe mbi 46 publikime shkencore në fushën e komunikimit, pra e tregon faktin që e ka një sens të njohurive të veçanta sa i përket interferimeve brenda konceptit të komunikimi. Pra, ky njeri ka prodhuar programat të caktuar që janë në shfrytëzim të ushtrisë së Serbisë, janë në shfrytëzim edhe të komponentëve të caktuara. Madje në 2021 në konferencën e mbrojtjes ndërkombëtare, pra konferencën ndërkombëtare për mbrojtjen në Abu Dhabi, ishte pjesë përbërëse me radarin të cilin e ka prodhuar Instituti Vlatacom, pra është një radar që ka një rrezik veprimi të 370 km. Ne e kemi potencuar për mediumin e juar nëse zgaboj në fillim të 2021 në malet e Kopaunikut. Pra në brezin kufitar mes Kosovës dhe Serbisë. O ekziston një bazë ushtarake e cila është rivitalizuar në 2009. Pra një vit pas shpallit e pavarësisë, ku aja bazë ushtarake e ka një radar e cila bën kapjen apo interferimin brenda sistemit të komunikimit në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pra ka mundësi të observoj gjitha komunikimet që bëm përmes linjave normale të telekomunikimit, pra përmes thirrjeve normale, jo duke përdorur platformat e caktuara. Pra kjo e tregon sensibilitetin dhe sensitetin me të cilën me këtë person i cili ka një profil interesant dhe si pas gjitha zhasave do tjetë edhe në observim të strukturëve ndërkombëtare inteligjente, por pa dyshim, si dhe bashkotë Amerikës do të tentojnë që ta përdorin këtë mundësi që është më ofër Evropës që të influencojnë tutje konceptet e tyre dhe të kenë një kontrol mbi bijan serbe për mes formatet të taktuara. Drizan, shumë interesante ishte fakti se ushtria amerikane, krau i saj i Europës, po zhvillon një stërvitje me ushtrinë serbe, një stërvitje që ka nisur nga data 10 qershor, pra që përkon edhe me marrëveshjen e famshme të Kumanovës 25 vite më parë, e do të vazhdoj deri me 21 qershor. Ka diçka që ndoshta ne nuk e shohim, nuk e kuptojmë, çfarë po ndodh në Serbi, kjo stërvitje me Shtetet Bashkuara, ndërkohë nga ana tjetër Vučić vazhdon të ketë marrëdhënie të mira me Moskën. Tani më do duhet kuptuar në kontekstin strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës po tentojnë në çdo mënyrë, në çdo sferë të parafrohet apo të largojnë strukturat përkohëse të sigurisë nga konteksti i lidhjeve të caktuara që kanë me Moskën zyrtare. Pra, ne tani më shohim këtë ndryshim që ka ndodhur në BIA, shpresojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe mekanizmi propër ndihmor që të parafrohen me tutje me BIA. Njëkohësisht në aspektin ushtarak, ne dimë se Serbia në 2004 e ka të nënshuar marrëveshjen apo programin për partnerizat për pasën e kuadrit të NATO-s dhe që nga ai moment nuk kanë ndonjë lëvizje më të tishtë në këtë proces. Dhe për të kuptuar më mirë konceptet ushtarak, për të kuptuar më mirë komunikimet dhe mendimet, pikrisht ushtrimet e tjera, të cilat zhvillohen dhe që pjesë përbërës një Shtetet Bashkuara të Amerikës, e tregon një mesaj. SBA-ja është interesuar që përmes parafrimit, përmes qenërit mbrenda bazave ushtarake, për të qenë krah për krah në fushat të caktura taktike të ushtrimeve në teren, ta kuptoj dhe ta akseptoj dhe ta pranoj një informacion esencial apo një qelës kyç
të asoj kutije të cila nuk do duhet të hapet fare. Pra mbrojtja e sigurisë kolektive në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në rast se këto ushtrime dhe Amerika nuk do kishte më qenë pjesë përbërës e këtyre, atër ai çelësi magjik do i bie në duart e Moskës dhe hapja kutisë e Pandorës. Do të thotë hapja shumë konflikteve mes popujve në Ballkanin Perëndimor. Prandaj ne do duhet të shohim këto ushtrime si segmente të rëndësishme në kontekstin strategjik dhe gjeopolitik të cilën ndjek Shtetet e Bashkuara të Amerikës në observimin në njëre nëmë, për njëgjësisht në futin e në një ombrell të tërën kompleksit të Ballkanit Perëndimor, sepse është një luft, apo më mi themi, është një plasarit, apo një krisje, një qarje në mes politikës tani më mërënda kontekstit politikë që qeveritar të Serbisë. Pse e them këtë? Ne kemi një zëvendës kryeministër Aleksandar Vulin, që i cili ka inkorporuar të gjithë të majtët dhe të djathtët, ka inkorporuar shërbimet e ndryshme të lindjes. Por kemi tani më një tentativë amerikane që përmes lejimit të Vulinit të avancoj tutje dhe të mbledh sa ma shumë njerëz rreth vetit dhe kështu përmes kësaj mbledhje që ajo e bën, ajo është porta e mbeturinës, të dije se kush është pjesë përbërëse e konceptit politik të Serbisë brenda struktura përkohëse. Dhe kështu Amerika mund t'i neutralizoj në kontekstin strategjik duke i anashkaluar në pjesën më të madhe, po duke i bllokuar edhe në kapjen e strukturave të sigurisë. Pra është një luftë në mes perëndimit dhe lindjes, në mes Moskës dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, në kuadrin e koncepteve ushtarake, policore dhe shërbimeve, të ketë sa më shumë influencim amerikan dhe sa më pak rus, dhe kjo do të jetë patyshim një nga sfidat më të cilën do të ballafaqohemi gjatë 5 viteve të ardhshëm. E kuptoj. Edhe pyetjet fundit Drizan, ministri i mbrojtjes bëri me dije 2 ditë më parë se në paradën që u mbajtë dje do të shpalosej potenciali i forcës sigurisë Kosovës dhe armatimet e reja të pa ekspozuara më parë. Nuk e di nëse ndoqe nga afër këtë paradë cilat ishin armatimet që Kosova ka sot dhe që janë ekspozuar. Për fat të keq, pavarësisht deklarimit të zyrtar të Ministrisë së Mbrojtjes, nuk është bërë paraqitja në paratë e armatimit të sofistikuar të Forcës së Sigurisë së Kosovës, por vetëm ishin armë personale të ushtarëve tanë, dhe që koncepti me të cënë si pas gjitha gjasave Ministria Mbrojtjes, Ministri ka marrë një sugjerim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që mos të plasohen dhe mos të publikohen armatimet e fundit të blera apo të marra në të FSK-s, sepse kështu po krijohet një koncept dhe një mendësi lindje, sepse zakonisht paradat ku paraqiten forcat dhe armatimi përkas është një koncept lindje asësi përendim, dhe që kje paradat më shumë në kontekstin simbolik, që sa në kontekstin të cine kanë përdojnë më tutje, qoftë Serbia, qoftë Rusia, qoftë Korea, pra përmes formave të ndryshme, dhe në biket bëhet një mund të konstatojmë një çështje esenciale se FSK-ja ka armatim të mjaftuara, FSK-ja ka avancuar në aspektin e të sistemit antiraketor, por që ne do duhet presim momentumin opcional për të paraqitur ato, sepse janë vetëm në mbrojtje të integritetit territorial të Republikës së Kosovës. Falenderoj shumë, Drizan, ditë të mbarë. Gjithatë mirat.